Më 25 prill 2021 votohet për deputetët e Kuvendit të Shqipërisë. Kontrolloni emrin tuaj në listën e zgjedhësve. Pranë zyrës së gjendjes civile ku jeni të regjistruar, duke vizituar faqen e internetit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kqz.gov.kal, apo duke shkarkuar aplikacionin KQZ në smartphone-in tuaj. Nëse vëreni pasaktësinë të dhënat tuaja apo lidhur me qendrën e votimit, drejtohuni më një herë në zyrën e gjendjes civile për t'i rregulluar ato. Nëse nuk jeni në listën e zgjedhësve ose nuk keni një dokument të vlefshëm identifikimi, ju nuk mund të votoni. Ndaj aplikoni sa më shpejt për rinovimin e kartës së identitetit apo të pasaportës nëse ju ka skaduar. Zgjidh, voto, vendos.